Të dashur miq, personazhin e ditës për sot e kemi Agron Pajaziti, 3 herë kampion karate në Zvicër. Mirëseerdhet Agron. Mirësejeta. Sot besoj nuk e ushtru sepse kam frikë prej kampionëve. Jo, sot pata rastit të jem këtu në intervju, do më thonë i ftuar. Kjo ardhen kas nga Zvicra për qënë pjesë e misionit, faleminderit. Agron, prej ku filluat të merrin me sportin e karates? Sportin e karates jam mirë qysh si fëmijë, do më thonë e kam pas inspirim aktorin famshëm shumë botënor, Jean-Claude Van Damme. Ai ka inspiru mu qysh si fëmijë, do më thonë edhe i kam për cjelon e trajet e tina. Sportet të ndryshme keni marrë pjesë, 3 herë kampion karate në Zvicër. Çfarë do thotë kjo për ju, një shqiptar? Është një sukses, më sa më thonë, për me ndje vetën, më i vullnetshëm në të ardhmen, do më thonë, me arrit diçka sukses. Edhe ku marrë pjesë në gara, do më thonë, komite, elite tim në karate. Në borë Zvicër, do më thonë, nacionet, klubin, kanton. Në cilat gara keni marrë pjesë, të cilat vlenë ti përmendim këtu? Ta shumë e bëmarë për asysh, gara cila më ka inspiru për fillim për mendje vetën që i arriti për dëntalmen dhe me posë suksese është karate ku përmarë pjesën në elite tim në Bern, kampionatin e Port Svistran, ku jenë qenë edhe kampionat Svistran, dhe më thonë në Port. Pjesë e cilit klub jeni, tani? Unë jam pjesë e klubit të Shotokan Karate, International Federation, kjo egziston dhe më thonë borbotët, është një orë, është edhe tradicionale dhe më thonë e ku aspektin është për fizikë është shumë, dhe më thonë, dush disciplinë me post, të me post kurajo, edhe vullnet. Përveç karatec, qëfar sportet të tjera pëlqeni? Sportet të tjera i pëlqej në marë si hobi, kështu futbolin, shumë adhuraj, në utjen, edhe pa marë parasysh artet marciale që nuk shkojnë drejt në procedurë të karatës për që mirën MMA, mixed martial arts. Duhet të ndalëm pak të kë artet marciale, janë të rezikshme, jo i praktikani gjdo ditë këtu. Pashe, puna është këtu në varet për njerit, se nëse ti aktron gjdo regullisht ki trenim, është më spari mental, fizikisht të më qeni motivum, dhe me pas vullnetin e madhë gjdo ditë, dhe më thonë, mos me qeni dëshprum se ka dhe lëndime, me ato duhet me logaritë, se sportisti pa lëndu është e pa mundshme, kjo është një shka normal. Cili ka qenë e lëndimi ma i rëndë që keni marrë deri më tash? E lëndimi ma i rëndë ka qenë gjatë stërvitjeve në elite, ku kam qenë kampionatin, do më thonë në trening në Argau, ku e kam pas lëndu krajnë, e kam pas nëzirë, dhe e kam pas lëndime të rëna, 3-4 vjetë kam pas vujtë kështu, me zhvillimin e muskulit pra pota na pota sukses. A të ka ndodhë gjatë provave ose përpara të jesh të dalësh në shfaqje ose në festivalet të ndryshme të lëndohesh? Edhe prap dalësh në skenë? Për fatë mirë jo. Për fatë mirë jo. Por kështu mbrapa ka ndodhë ndoshta në trening ka ndodhë që kam pas lëndime, kam vujt një javë dy, kam pas dhimbje, po apet ajo vullneti edhe kurajo. Nuk më kalon dashuria për këtë sport. Është normal, është. Ai si cili sportist që e bën ato, ai jeton më mirë, edhe. Jeton edhe veproni në Zvicër, tani duhet të kthehem pak tek vendlindja juaj Kosova. Sa po vjen në Kosovë, si shpiu presin këto? Më thon drejtën shumë mirë. Kur vi këtu nim krenar se kjo është vendlindja ime, unë e vet kam lind Prishtinë, kurse jam ofër për 20 vite në Zvicër. Edhe familjen e kam atje, kurse këtu kam shoqni që kur vim në Prishtinë gjithkohë që takua me këta vlaznit stuntman Kosova që këtë bujën aktrimi me artë marciale asa. Tani duhet ndalën pak, te në Kosovë, keni plan ndo një aktivitet të zhvilloni këtu, qofë ndo një film, aksion që ty të pëlqen shumë? Po, si dojnë ondrat së mbarojnë korë edhe shpresat jo, po qëlimi kryesor është me realizu një film aksion këtu në Kosovë, me realizu diçka me këta vlaznit kosovarë që janë këtu që aktrojnë, se edhe këta e ka një talent tjilë që e meritojnë suksesin, të ardhmen me i tregu botës se edhe në Kosovë ka njerëz talentum e zhvillum, edhe vetëm me isë për para, me këshu për para mos milion ato gjërat negative, mos më mjeli. A mendoni që ka perspektivë në Kosovë në këtë rritje? Qëre, këtë shkon me kohë, dhe me thonë Kosova sa bo shtetë, është i ka 8 vjetë gati, a në duket, me sa e di, edhe është diçka e mirë se qëre bota kështu njëve në njëf. E jo me thonë na shqiptarët se bolë kena vujt në lufte, në sana, do me arrit ishka sukses, mi thonë botës këtë, edhe këtu ka njerës që janë civilizu, kanë vullnet, androjnë me realizu të ishka. Ko e lire juaj, qëfar bënë, qoftë kur djenë Kosovë, qoftë kur jeni në Zvicër, soj në aktiv në përjetit sociale, qëfar bëni? Ko e lire imi është? Soj kushtoni familje, se dim që jeni familjar? Po, familja është gjëja më rëndësishme në rrethin, po dhe më thonë temel, edhe kur kom këtë lirë, po të unë më varët se unë i kom tre profesion, është pak të të me koordinu kohën. Në përëndim të jetin ati është obligimi shumë i malë, shtresi,
Tut me parashtru, po nuk shkon gjithë njëjtë, amo mirë. E di që të gjithë kampionët kanë trajnera, mirë po e di që ti keni trajnera zvicërone. Po, ashtu është. Ashtu është, kush është ajo? Ajo është Evelyn Shrama, jam ka ushtru mu qysh si femi, dhe më thonë... Ku inspiruasht, ja? Ajo mu qysh me, kur kam fillu, afer 2-3 vjeqe, kur kam qenë, kus, dhe më thonë... Kur kam fillu me karate, dhe më thonë inspirimin edhe edukimin, besoj e kam më fizik, mental, edhe ajo gjithmonë me ka përkro dhe me përkro. Po të ashtë e une, fati se une odheqi klubin e soj. Sa ushtron gjatë ditës, gjatë javës? 5-6 herën, varet si maskuës edhe jetës private. Ju ushtroni edhe të tjetë klubin tuaj, tani ma? Po. Prej e cilës mosh janë më shumë të interesuar të bënë pjesë e klubit tuaj dhe të ushtron për karate? Normal me leqë fizik në karate në Zvicër, që shikim na, është të pi 7 vite, dhe rinë 15, është gjeneratare që është kuam mosh vjevu, me fillu me fizik, të me thamë mentalisht, si që kështë, këtë janë gjera. Kampionat e ndryshëm kemi pasë në studijën e trenditës, mirë po në këtë pyetje që Dani duhet të bëj ju, ata më kanë përgjigjur mu gjithmonë se meshkuj, meshkuj, meshkuj. Duhet të di edhe nga ti femra, apo meshkuj më shumë merren me karate? Tashi, më varet si mas atmosferës, po të klubi jem, janë atë femrat, ato vëglushit cilët e kanë aktivitetin, janë më të zgjuar, dhe me thonë, edhe mentalisht, po edhe fizikisht, e kanë aftësin ma, që une e vlerësoj diçka shumë pozitive, edhe te me e shkujt, po tash nuk po du, se une më shkullim vetë, mi aull vlerat, ama... Po të minojnë femrat, e? Muj me thonë se po. Muj me thonë se po. Në atër e the. Mirë shumë, pra. Të kujtuat ndeshja e parë që ke bërë? Qoftë profesionale, qoftë ndeshjet që ti ke marrë pjesë? Ndeshja e parë, po, kam qenë afër 14 vjeç. U konë shumë emocionuese se për herë të parë më shfaq në një klub, dhe me thonë, më vërë... Audienca e madhe. Po, edhe u konë një farë presioni, psiqik, stres, adrenalin. A ke fitu? Rundin e parë, jo, po tani po ta po, sukses po shlirova, mosa një një të më i mirë. Ke pa stres, sigurisht. Po, është. E përmendëm që ka shumë lëndime. Atë ka përkra familja, ty në fillim, kur ke fillu të meresh me këtë sport, duke e ditur që ka shumë lëndime? Tash me ka dhu drejt babi, gjithë mund ka qenë kundra sporteve, se e, unë kom posa një talent tjilë që mirë me artë figurativ, dhe me thonë, ama qëllimi ti ka qenë që unë ato me praktiku, po unë gjithë e kom këshur këtë rrugën tjetër, si kom posa inspirus të mi, Jean-Claude Van Damme, Skodet Games, të aktur, më të fëmë shumë botënur. Edhe disa për tyre i keni edhe shuk. Po, i kom taku, para 5 vite më pata taku me Jean-Claude Van Damme në Budogalla, 2010 në Zvicër, ku pata marrë pjesë konkurru si stuntman fighting, edhe aty pata fatin që mu hap një dere pare suksesit për me arrit në arte marciale, ku e kom një vetën se edhe unë ku kështë në gjendje me arrit një farë suksesi në arte marciale, jo vetëm me po si hobi, po me marrë pjesë në koreografi, scene, në filma, etjere. Kemi ndjekur profilin tuaj në Facebook, Instagram, YouTube dhe aty kemi parë disa video me artet të ndryshme. Keni plan të bëni diçka më profesionale apo çfarë pas atyre videove të cilat ne i shohim dhe të gjitha ata të cilët ju ndjekin juve? Po, ajo është kështu, unë treningin se bëj që si trilerat shkurta të shkurta. Po, i bëj, ama kjo është edhe inspirim për gjeneratën e re, sidomos në Kosovë, edhe mbarë klubin, dhe më thonë, ku ka njerës që të motivun gjeneratari, gjithmonë e kanë inspirim që i shikojnë atë tjetërin, edhe kur i shonë ato pozitive komentare që japin, mu edhe diçka motivan më shumë, jep në kore aja që me arrit alo më shumë sukses, amon e emur po për shqiptar me simbolizu që jem shqiptar, kosovar, edhe pse i mbrojnë gjyrat e Zvicrës. Edhe pse i mbrojnë gjyrat e Zvicrës. Pse diku është duhet të merret me këtë sport karates, çfarë sjell, çfarë tjep, apo tjep shumë parat, themi? Ja, qëre. Autoriteti më i lartë. Porja nuk duhet më konsideru si koncepti i parë jetës, se normal, gjithë shka shkëm të porja, po është puna... Si, të bësh kampion, fitan. Po, suksesi, dhe më thonë, kur suksesi, bon fam, bon sponsor, arrit, edhe gjithë mund ki shëshni ka që kësh. Më thonë, kjo është diçka që ti hapë dyrt e jetës. Cilet janë kriteret që duhet i plotësoj? Diko është të meret me kësë sport? Mas pari du të më mirë nga vetë vetja, vetë veti ju, dhe më thonë shpirtnisht, mentalisht, fizikisht, se ki ujtje, ki dush ku, dush me pas, se thujmë sabër, se edhe në fejtë lomë, dhe sabërin dush me pas është dishka ma e madhe, të emili shpirtnur, në basë këtë në arritë dhe sukses, nuk i djetë jetës. Cilet janë planet e tua më të afërta? Qoftë në Zvicër, të Kosovë, pse ju edhe në përvendet të tjera? Planet i mjetë të afërmë, dhe më thonë janë jetën teme me arritë dishka për me kërë një sukses një film, me arrit një film kështu që ka fund botënore. Mesazh juaj për fund?
Masajin për fund, ju kisha dorë të falenderoj shtofin e realizus, dhe të rejri fatav dion juve, dhe gjithë ata që me ka mirë prit, dhe e falenderoj gjithë të doshërit mi ku do që janë, përëndim, diaspor, dhe familjen teme matë mirë, dhe gjithë ata familjen pajazitë që i kam borë botën. Të dashur me që mene ishte triherë kampion karate, e kjo ishte Agron Pajaziti. Tani do të shkojmë me diçka tjetër dhe rikthehemi përsëri në studio.